Ndërmarrja e shërbimeve publike në varësi të Bashkisë së Vlorës ka zhvilluar këtë të mërkur një aksion në zonën e shëtitores lungomare, ndalesa e radhës si pjesë e punës së përditshme të punojësve të kësaj ndërmarrje ka qenë zona tek ku i ftohtë pranë fushave të sportit. Në këtë pjesë turistike të Vlorës, pllakat anësore të Lungomares ishin dëmtuar si rrjedhoje kushteve atmosferike, deti me furi dhe dallgët e larta, duke u përplasur për muaj me radhë te këto të fundit, i kanë dëmtuar duke i larguar prej vendit dhe thyer një pjesë të tyre. Punojësit e ndërmarrjes së shërbimeve publike në varësi të bashkisë kanë nisur punën për zëvendësimin e tyre. Fillimisht është punuar për realizimin e strukturës prej druri që do të mbajë betonin dhe më pas pjesët e pllakave që mungonin janë betonizuar për të vendosur në fund edhe pllakat e reja në vendet ku këto të fundit më parë mungonin. Paralelisht me këtë punë, tek fusha sportive është kryer edhe pastrimi, largimi prej andej i pjesëve të fushave të sportit, të cilat janë dëmtuar dhe kanë dalë tashmë jashtë funksionit. Punojësit e kësaj ndërmarrje kanë nisur largimin kryesisht të rrethimit, rrjetave prej hekuri, të cilat rrethonin prej muajsh dy fusha sportive në Lungomare. Rrethim ky i dëmtuar nga kushtet atmosferike, por edhe nga vetë qytetarët që ishte rrëzuar për tokë dhe zinte një pjesë të hapësirës publike. Pastrimi i fushave sportive nga pjesët e dëmtuara të tyre vjen edhe në kuadër të një projekti që pritet të realizohet aty. Kjo punë e kryer përgjatë kësaj të mërkure jap rrugë realizimit të projektit për rehabilitimin e dy fushave të tjera sportive në zonën e shëtitores Lungomare, në ujin e ftohtë. Pas rehabilitimit të fushës së basketbollit dhe asaj të tenisit, në zonën e ujit të ftohtë pritet të financohet dhe të nisë në teren puna për rehabilitimin e dy tereneve të tjera sportive. Janë dy fusha sporti, një futbolli dhe një tjetër basketbolli, të cilat do të rehabilitohen pasi prej muajsh kanë rënë prerje të ndërtimeve të shumta dhe kanë dalë jashtë funksionit.